Policia vendore në Durrës ka shtuar masat për parandalimin e aksidenteve rrugore, si dhe për evidentimin e ndëshkimit të drejtuesve të mjetit që shkelnin rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë javës që lan pas, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe fal bashkëpunimit me qytetarët, të cilët kanë denoncuar në numrin e vënë në dispozicion, shërbimet e policisë rrugore kanë arrestuar 3 drejtues mjetesh, 2 prej tyre për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt, si dhe një tjetër për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu mësohet se janë pezulluar 7 leje drejtimi, nga të cilat 5 për drejtim mjeti në drejtimin e alkoolit, 2 për drejtim mjeti me shpejtësi të normave të lejuara. Shërbimet e policisë rrugore kanë vendosur në tërësi 1223 masa administrative për shkelje të ndryshme, që nga përdorimi i celularit, mosvendosja e ripit të sigurimit, përdorimi i mjetit nën efektin e pijeve alkolike, për shpejtësi jashtë normave të lejuara e të tjera. Policia rrugore Durrësit falenderon drejtuesit e mjeteve dhe këmbësorët që respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, si dhe fton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 në komisariatin digital për çdo rast të shkeljeve të rregullave të qarkullimit rrugor, duke u garantuar atyre reagim të shpejtë dhe të paanshëm.